Në rajonin e Tetovës, rreth 4500 të punësuar në veprimtari të ndryshme kanë libresë shëndetësore, me të cilën kryen kontrole sanitaro-higjienike. Këto kontrole janë të detyruar që t'i kryejnë punëtorët e angazhuar në sektorin e gastronomisë, operatorët e ushqimit, të punësuarit në institucione arsimore dhe shëndetësore, si dhe disa sektore të tjerë që kryejnë veprimtari shërbyese ose kanë kontakt me njerëz. Këto të punësuar e kanë për obligim që të bëjnë kontrole në 6 muaj ose një herë në vit, varësisht prej veprimtarisë. Godinava nekad je u prosekot za Tetovo se dviži okolo 5000 na godišnjo nivo do današnji dan. Këtë vit, mesatarisht numri i kontroleve është rreth 5000 në nivel vjetor. Deri më tani, kontrole të kësaj natyre kanë bërë 4456 të punësuar. Prej tyre 104 kanë dalë pozitiv, pra janë raste ku sëmundja mund të bartet, sidomos tek operatorët e ushqimit. Prandaj edhe kryen këto kontrole. Këtyre personave u shkruhet terapi dhe pas terapisë sërish vinë për kontroll edhe nëse gjendja është e mirë. Kjo evidentohet edhe në librezën shëndetësore të sanitarisë. Me këtë rast punëtori mund të kthehet në punë pasi që paraprakisht jepet vendim që ai derisa të shërohet të largohet nga vendi i punës, deklaroi mjeku Ratko Davidovski. Megjithatë apelohet për më shumë kujdes sidomos nga punëtorët që punojnë në gastronomi, të cilët duhet të kryejnë kontrole më të rregullta. Nga numri i përgjithshëm i të punësuarve në këto veprimtari, rreth 10% janë që nuk bëjnë kontrole. Ky numër është relativisht i ulët, por nëse hasen punëtorë të tillë që nuk kanë librezë për kontrole shëndetësore dhe sanitare, atëherë ata largohen nga puna derisa të nxjerrin një librezë të tillë. Nga përvoja ime personale, mendoj se mungojnë edhe 10% e atyre personave që nuk kryejnë kontrole higjieniko-sanitare, por e kanë për obligim ose thënë me numra, mendoj se diku rreth 500 persona të punësuar në disa veprimtari shërbyese nuk i bëjnë këto kontrole. Ndërkaq kontrole të rregullta kryejnë inspektorët dhe në ato raste kur haset se i punësuari nuk ka librezë shëndetësore ose nuk ka kryer kontrole higjienike, i largojnë nga puna dhe i drejtojnë të bëjnë këto kontrole dhe pastaj ata mund të kthehen sërish në punë. Më të rregullt në këto kontrole janë ata që punojnë në institucionet arsimore dhe shëndetësore, thot Davidovski. Sipas mjekëve në sferën e gastronomisë, testimi kryhet për bakterie të caktuara. Mëtej, ata thonë se relativisht në Tetovë dhe rrethin ka popullat në gjendje të mirë shëndetësore, sidomos në aspektin epidemiologjik, prandaj dhe nuk ka raste më të mëdha të përhapjes së sëmundjeve ngjitse.